Ishtë dioti ke vendrin dine vedevereja, ke vendrin dine Kurdistaneja, au dine kul Kurdistane balovej sërto sëri gjihon e buj. Dine ke Kurdia, e Kurdistania, rohë rishalet dine ke orjo jetë kërnit hej, tekste të e bëzëmoni Kurdina, të kurse të e dogu në rritë të hemi bëzëmoni Kurdina, ato dhe me e zëdjet gjellë khodejji të akhevitëm, gjellë khodejji bëzëmoni me gjellë do të akhevitëm. Bërhëndi e zëdi khujna mëna, kësu korit mëna, mëllët e mëna, vë Kurdit rasanën, vë Kurdistaniet rasanën, vë lëhemi dionet është i kevën të rënë, mësikjet e kevën të rënë, islami kevën të rënë, dionet e kozuro kevën e kulve mën të kemoj, bërhëndi e në gjëherë rezu të akdiru, ehtëramu kushevistja më hëndjatë.